Lideri me korrespondencë e opozitës, nga Plator Nesturi. Më në fund, media arriti ta kap Bashën e t'i marrë një intervistë. Pas udhëtimit të tij nga Holanda në Belgjikë, kreu i PD-s arrin të bëhet pjesë e kronikës mediatike shqiptare pas kaq kohë mungese. U desh të bëhej sebep kongresi i Partive Popullore që u zhvillua në Bruksel, që Basha të futej sërish në fokusin e kamerës. Kish shumë ditë që kreu opozitës nuk ishte ndjerë, që për te zyrtarizimit e rezultatit të zgjedhjeve të 25 prillit nga KQZ, e për të cilat nuk dha asnjë koment, ashtu dhe për zhvillimet e mëtejshme në vend. Bashkë me ikjen e Bashës në Holandë, duke që dhe Selia Blu e kishë marrë pushim, pasi nuk ka patur deklarata apo qëndrime zyrtare. Si që duket, partisi është lënë detyrë të vijojë të mbledh prova për masakrën zgjedhore, ndërsa kryetari i PD-s ndodhet në pushimet e zgjatura e shtetit. Vetëm ditën e kaluar pati një cicërim të Bashës për tragjedinë në Velipoj, ku natyrisht thjesht do të bënte lidhjen e krimit me politikën dhe vetëm kaq. Në këtë aspekt, prononcimi i parë mediatik pas kaq kohësh liderit të opozitës padyshim paraqet interes. Por ndërsa ndjek intervistën, duket sikur po flet ndonjë vëzhgues i huaj i cili jep gjykime për ngjarjet në Shqipëri. Basha flet dhe për mbështetjen e madhe që ka nga Partitë Popullore dhe mbi këtë bazë, PD do të vijojë përpjekjet e saj për demokracinë në vend. Po kaq i ftohtë sa një burokrat i Brukselit, Basha tregohet edhe për çështjen e integrimit të vendit në familjen evropiane. Burokracia e bëhes ka mënyrën e saj si i përcjell mesazhet, shprehet Basha ndërsa komenton mosarritjen e një date konkrete për konferencën ndërqeveritare për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut. Në këtë logjik, sipas kreut të opozitës shqiptare, nuk qen ka bër pengesë as vetoja e Bullgarisë, por thjesht cënimi parimeve demokratike nga majoranca dhe deformimi i rezultatit të zgjedhjeve. Nuk dihet nëse ka mësuar dhe vendimin e parlamentit të Holandës për t'i dhënë mbështetje Shqipërisë në çështjen e integrimit, përderisa konsideron se janë bërë përparime në drejtim të demokratizimit të vendit dhe luftës kundër krimit e korrupsionit. Por për këtë çështje kryetari i PD-s nuk ka asnjë prononcim. Me sa duket, ka qenë me pushime të thella dhe kaseta është rindezur sërish tek tema e masakrës zgjedhore.